Unë nuk jepte vëmendje, po ndërkohë fliste me Senon. Për mua, nuk fliste me mua, por për mua, kupton? Edhe rrinte, rrinte dhe pastaj rrinte ma kërciste nga një gjë. Vetëm që s'i lexon dot njeriu. Vetëm kaq i lexojmë, sa i shikon. I biri tani te krevati tha, Sena e ka lëshu fare, tha. Ajo? Iliri. I tha ai. Për Senën. E, budalla, o, mos ke mbaru me vërteti. Ja tha. Ja tha. Halle pafsh të mua, bre. Halle pafsh të gjithë këtë vlog që po të bëj. Ka lëshu fare, tha E, shiko, unë e kam kuptuar këtë gjë. Sepse Sena erdhi të rregullohet me mua. Dhe nuk kam kuptuar që Iliri i ka folur. Dhe jo vetëm Iliri. Se ti flasi një nuk dëgjon ai. Iliri vërtet e ndihmoi shumë këtë. Ekstrem. Sa i e kupton dhe që ky po e bënte për të dalë hero dhe prapë e la. E la. E la. E di. E di. Se s'i shpëton dot gjë atje. Prandaj unë i fola çfarë i thash. Kanë folur gjithë përveç teje. Prandaj thash kanë folur gjithë përveç teje. E la, ka bërë dhe ato shakare që të kishte një klip një gjë, që ja të dalin si dy shok që bëjmë me këtë shaktan e kanë ndihmu shumë. Po ti s'di. E di. Nuk di. E di. Nuk di. I know. Rri, rri dhe bën një gabim. Po hajt ti mu zemra, që të të bëj dhe ai, ha. Hajt ti. Thjesht ka prek fundin edhe tani fillojnë oscilacion. E di kush më e bukura? Më e bukura po është që... Jep kjo dhe po këtej. Më e bukura është që vazhdon dhe mendon që unë ti Angelo jemi grup. Pa po. Deri në fund kjo gjë. Tha, po vazhdove të rrish me ata, do ngelësh, do e bësh lojën, do ngelësh vetëm me vërtet. Sa mirë s'ka thënë për mua. Hmm? Jo, jo. I thash unë, jo, i thash. Shikoj, i thash unë shoqëroj, pra. Unë i thash unë shoqëroj me të jo, gjithë. Të largova unë. Dëgjo, i thash unë, unë shoqëroj me të gjithë, i thash, lojën e bëj vetëm. Po ta kuptosh këtë gjë. Se do e bëj.